Merja një herë myze qarta. Ja ta lefta dhe maga pas. Ka pu të thate mia mera, pu dhe gzeris pu kostas. O që leftaqe. Tina supo. Këto seri se go. Seri se në një kasi? Pak. Lindo. Që që nga kuj rezik që pare. Njëse ju gjeta një. Nisi ra erdhe. Në cilin shat jam këto? Ne jemi Gërsalli. në Gërsalli. Gërsalli. Krye qytetin në be fermës, në be Gërsallis dikur. Qa thua? Po, krye qytetin. Pas të një pas lek? Shumë. Qa thua? Po tani? Aj shumë sa s'keni pasur këtë qoj. Tani, shumë, para kështë shumë lek, po më duket se tani puna shtonë morët. Edhe morra duhet. Shiko, në fakt, shiko, duhen morrat. Po nuk jep gjak. Pa. Po nuk jep gjak, dikush që është smurë, nuk jep gjak. Vi morrat, po morrat, ç'a bën tani? Tholloj gjakun se marrin gjak edhe. Kam pi, okay, po morrat të marrin gjakun e keq. Shiko, ato 10 minutat ke që marrin, po trupi për të rinë, domethënë, e rinovon gjakun. E rinovon. Që keni njësa ju. Ne ke jashtë tani, se ko e morrit ka ikur. Kush ka kujt? Ka ardhur detergjent, ka ardhur shampua. Koha e pleshtit të. As pleshta nuk kanë. Është shkallë lartë. Pleshta dhe qenë nuk kanë me tani. I qeni. Po pse ka një kuk? Është ajo thënia që ka thënë ai Edvin Rama. Edvin Rama e ka dhënë nga pleq. Kush është Edvin Rama? Se njoh. I bini pistaqe. Kush është Kristaqe? Po unë ndaj nga Himara që janë. Një sekund, prit ta vendos mikrofonin që të. Që në kej lezeqën. Një sekund ta pik makinën. S'ke djurë gjeni. Goxha burr, ka goxha po ka 20.000. Tani se kush është më mirë se 20.000, se goxha nuk e di, po më duket se 26 po e nis me njerëzit më fantastik të Fierit. Apo jeni Mallakastra? Dem baba dem. Shiko, po ti nga Mallakastra po Kishe ndonjë gjë me cakranin ti? Kishe ndonjë gjë me cakranin? Dem baba dem mëzeqar. Mëzeqar. A janë vërtet mëzeqarë shumë punëtor? Shiko, mëzeqar kanë këta. Shiko që ka mëzeqar. Po kjo gjatë ishte pashtuar, ishte plurë, në behajnë në plurë kaq. Dhe kushin dhe një hijin ka me shumë zvalë dhe në ty mbrapa. Qa bën tani? Gjiron. Qa bën tani mëzeqari? Mos vjen kundërshtar, mos shikoni. Shiko, me që the, dëgjoj se më duket se shiko, mora nxjerrin nga tema, se e thamë mëzeqar e plurë. Më këndoj një këngë mëzeqare. Jo, një minutë tani. Mëzeqari hikte kështu dhe marrë shkope, hikte shkopin zvalë kështu. Po nuk li levi mrapa në plurit. I thënje, që hek shkopin zvalë dhe nuk levi. E nuk le gjurëm dhe më të. Nuk levi, nuk gjurëm, mëzeqari. Ose me shprejnë tjetër. Një gjurë, këse ha unë. Një dhije në furë. Ka dhe një do me thene që gjithë vëti. Që do me thënja? Jo, ka një do me thene që cili e zvarë. Shko, e hek shkopin zvalë. Shkopin e hek zvalë, po ama shpuna mos le zhvi mrapa. Mos le zhvi mrapa. Më këndo Merja një herë myze qarta. Ja, këtu. Ha më Merja ta mbaju. Unë për shembo, unë nuk të ndërdo se unë jam ka gjesa jam. Shiko, e di pse. Ama 20 vjetë kam. Shiko, e di pse nuk do ma do të myze qarta. Se këndojmë do. Leqi nuk di. Po kam qenë kështu, nuk pas këtyre këngëve myze qarta. Po është puna se, shiko, është puna kështu se do thonë pas ka iku nga mendje lumadhi. Se a i që këndoni kënga mendja? Për moshën e. Se? Se mosha juaj nuk këndon? Jo, i meret doja. I meret doja? Po kemë më t'i meret? Kush e di se që thot? Po kemë më t'i meret? Shiko, kemë t'i meren, kur nuk del, për shumë moshe jonë, se më jam 78 vjeç, po nuk dola, jam si punës e lopatës. Po punoj lopata për ditë shkëllqen. Po ngeli një javë, punë e zojnë ndryshku. Duhet ke shumë aktivitet fizik, po patjetër. Plakesh para kohë ashtu, me plakën miri ke marrëdhëniet. Plakën e kam. Plaka bën në një shtëpi. Po ja vetë kështu bën ju. Ç'a thua? Plaka. Po s'pasi plaka, jo. Një shprehje e vjetër prapë, dëgjuar nga gjyshrit tan, thoshin mira i plak që ngelet pa grua, sepse thoshin, më mirë të vdesin burri para gruas, se sa gruaja para burrit, sepse gruaja është e zonja vetes. Burri s'është.
aq më keq në këtë moshë. Pra atëre gratë ju mbaj. Po patjetër nuk E, më skujtohet. pra pranojeni. Po e pranojmë, kushta Bravo. se mohojmë atë. Mu e shkë dhe grua që nuk bë, që vete nga tjetër, nuk bën pushim as ditë më drejt. Ka thënë çajupje. Pa. Ore. Nuk ka si gratë, nuk ka jetë pa femrë. Jo. Është alternuar. Jo, absolutisht. Na zotë. Miri keni marrëdhëniet, më mirë në rini apo në pleqëri? Dëgjoj. Po që se ke menduar në imi, që se ke menduar për peqerin, peqeria ka lënë ultra. Që se nuk ke menduar, Okej, çfarë mendimi ke për ata që i tratojnë gratë? ata i tratojnë gratë. Çata që i tratojnë, më mirë mos u marto fare, çfarë them? Të martosh, më mirë mos u marto. Janë kundërshtim ato gjë. Çfarë? Janë çike vogël. Po mirë, po që se traton gruan, mos u marto fare. Të martosh. Jemi demokraci. Çfarë të demokracia traton? Demokracia thotë atje ku e bën jetën më të mirë ashtu be. E ke tratuar ti, ja? Jo, unë se di unë. Pra kemi dy mendime të kundërta. Ka qenë zone egra me nga ka punuar. Ku ke punuar ti? Nuk ka punuar në balë. Në Ballsh. Zonë e egër në Çkupti. Po ka sa njerëz. Dasim nga mirë kuptimi. Atje për shumë me dy lake goje, atje mund zishe kollaj fare. Po me ditë bëgje edhe rolin e partitë vite edhe. Që ka punë të Tani nuk mund të edhe E ke mua beti për Mallakasën ti. Mallakasë gjithmonë, Po, unë them, atje ka vërën buke. Unë them për lalën me lapin. Oh, Lala me lapin. Lala me labi ka shkuar shumë. I regjistron të Lala me lapin asnjë nuk ka shkuar. Asnjëherë. Nuk kanë shkuar. Nuk shkojnë sepse lapi, domethënë, dikur to që Shkodrant. Qofse e ke gjoksin me verë, Në grop. me grop, këte e bëj unë. Ja me lapi, këte e bëj unë, këte e bëj unë. Po Lala. Kurse Shkodrani ka të kundërtën. Shko bëje me shtydur, edhe i ka shpat atë grop. Po Lala. E thashun, e hej shkopin zvarë në prytë, nuk levi mrapa. Edhe njëherë në Vjos, se Vjosa ndanë fjeri me Vlorën. Dhe që bën joni me qikës, me rjetë shumë. Me kemje i themin e këteja, me të mitë këshu. Labi ma tanë, Lala këteja. Lala zide në gjethe sheqi, dhe gjethe sheqi, peshku vogël, kështu si gjethe sheqi, thoshin, gjuhën mëzëqare, gjethe sheqi. Labi zide rjetën, nuk zinde, i tha Labi, i tha, të dhjepsha udhë, të dhjepsha, tha, ty ze peshk, tha. Jo, popullorë Do dalim brema. Jo, kështu dalin të punë. Udhë, të dhjepsha udhë, rrugët, të dhjepsha udhë, të dhjepsha, tha, ty ze peshk, tha, unë kulloj ujta. Edhe isha ajo, dhe me mentaliteti, që po more sysh për gjashmoj, nuk ze korobase, nuk ze asnjë lloj peshku. Ashtu. Edhe, qa ben Lala, se vjojnë atë e i vetën trim, Lala gjoja si frikasak, i tha, ka urë këtu e, ka ure, se lumi plot me ujë. Qa ure këndodhi këtu, tha i vrarë, tha Labi, dhe, ku ka urë këtu atë rastës? E tha, po mirë thare, dialekti mëzëqarë, po mirë tha, not, di notjere, di note, e ku e mësova notjere, ja i vrarë, tha, në malet e kuqit, tha, dhe me siguroj, unë s'kishte, not nuk dinde, i tha, më hate, tha që nuk thuet, tha. Po Labi nuk thot të djepsha udhë, po thot të ipsha udhë. Mirë, dakor, po unë e them. Unë e them që kështu me të shkoj. Ata dy diqe, a kështu i do një dhe ti. Ka? Për treguar. Edhe një tjetër. Unë i dua popullorë. Popullorë, po them unë. Kuriku Hekurudha. Domethënë, stacioni i fundit ishte në Fier. U bë Hekurudha nga Fieri në Vlorë. Tani për të ruajtur orarin, e orës 5 e gjysmë që nisësh nga Fieri, kur vajti treni në Vlorë, për të ruajtur orarin e Fierit 5 e gjysmë, duhet nisësh në 4 e gjysmë nga Fieri. Po 4 e gjysmë, ku hash 4 e gjysmë? Edhe që shtaj dhe syfyr, tha i nuk ha, syfyrin 6 ha. Që bën? Kone Hoxhës, me një gazetë këshu, se qeskës kishte, mori qik djath, vezë dhe zjera, qik ulli, mori qik salam, të trekta, dhe jedhën kështu. Në Fierë. Në Fierë hipën një fjerak aty. Ajo tavolinë e trenit atje, 4 veta, 2 matan, 2 këteja.
ishin 3 vlonjate, Fieraku hyri Fieraku i tha, me ironi, i tha, ka Fieri i tha, po Fierak jam i tha Fieraku. Lali e tha. Po dhe se jam dhe babaten Fierak tha, Lali jam tha. Në ngesë të muhabet, me ironi. Nga Fieri kalon një bofshën, lushnje, doli nga lushnje, u afro rrugëzhisë, hapën atë tavolinë e trenit për para, hapën atë gazetën me këto. Po, ke pasur veza ndahet. Djathi ndahet me dorë. Ullim po janë të ndarë, Sallami tha përdredhesh e ta përdredhesh, nuk ndahet po se preve me thikë. Ne i themi çepele, do me palo brisk, Lala i thot çepele, kurse Labi i thot biçak. I tha një nga ata Labët tha, kena një biçak tha, kena biçak tha, po kam një çepele tha. E mine zori tha, e ndau. Sallami në Thresha tha, i tha një nga ata vlonjat tha, dashje pa dashje tha, flikin briskun tha, ta bën pistë tha. Tani, dashje pa dashje ta bën briskun pistë tha. Ka gjithë thaj, më falë për shprehjen tha, unë ato me nderje të ruaj me këta. Lala. Mi mo ti tregon të Lalave, po të shkoj si te Labi, unë e di sa ju bën ju apo ja. Po shiko, prapë ndredhin ne. Prapë Ju e ndredhin. driti. E drejnë. Sa Lalat e drejtit. Dalë Dhe sa drejt. Labët janë drejt e drejt. Këtu. Tu. Po edhe ju jeni kështu. Jo. Mos ma drit. Jo. Të vërtetën. Jeni në qikë. Shiko. Ne shkojmë me atë thenjen, shiko, shkojmë me atë thenjen që, atë thenjen e vjetër, që trimin e haplumi, budallana e hapuna. Tash po hoqe trim do vrash 1, 2, 3 do të vrasin. Po punohu si budallaj do vdesh. Po qysh? Është e mëbet i thamë, shkopin zvarë dhe më levi i mrapa. I matë. Dhe me thënë unë prap nuk e ndryshoj me atë mendimin për Labët, kam respekt sepse... Po mirë. Okej, e ka në grup këtë, por ju ja keni nxjerr namin madhe për grupën këtu. Dëgjo. Tani muhabeti shtu që këto janë, domethënë janë humor i zonës. Jo me humor i zonës, po ju këto tregoni. Humor i zonës. Edhe Tani dhe njerëz si quhet ky fshati këtu? Gresalli. Gresalli, ju jeni nga Gresalli. Gresalli. Den Babadem. Den Babadem Gresalli. Po trego pak për këtë fshat, se unë bëj një historinë e fshatit, njerëzit janë aty. Po fshati është ky që ka qenë këtu. Shkon atë në turën. Po. Atë në turë do më shumicë e fshatit ka qenë në Lumi. Sepse përberja e fshatit në ato kora kështu ishte, anë lumejve më shumë. Se pinin ujë lum. Pinin ujë lum. Sa bukur do dalin të dyrne. Se edhe ti pas ke mësuar? Edhe ti pas ke mësuar ta për shatën? E kam mësuar. Më thuaj, për çfarë njihet ky fshat? Njerëzit, se për shembull Kuçi Vlorës si hipin autobusi gjithmonë i pari. Mirë, po për ju për çfarë jeni? Shiko, hipin autobusi i pari, po hipin autobusi i pari edhe po për vajzë dhe dentisti, se thuj dhe nga mishi. Jo. Shiko, dëgjo. Ne edhe ne ha mishin, po ne me ke parasysh ti e ha mishin e po përdojnë dhe një solucion tjetër që e tret mishin. E tret? Raki me... Jo. Cili është solucioni? Ver. A vetëm ver? Shiko, dëgjo. Tani, nuk e di, po do të kujtoj një thënie Bajronit, Gjosh Bajronit. Që ka thënë Bajroni për verën? Çfarë ka thënë? Ka thënë Bajroni, ka thënë për verën. Ka thënë vera. Nga zonë të trishtuarin, gjallëron të moshuarin, frymëzon të riun, të lodhurin e bën harroj mundimet, Gjosh Bajron. Nuk sa e bukur. Për gruan çfarë ka thënë? Për gruan çfarë ka thënë? Bajroni? Tani nuk e di ta se ka thënë Bajroni, po di këtë që qefi i Bajronit domethënë ishte Athina, Akropoli lart. Edhe thoshte, kur vini në Greqi thoshte dhe ngjitem lart në Akropol, më duket thoshte sikur e kam Evropën thëm dorës. Dgjoj. Keni një problem shumë të madh, çfarë kuptova nga ju. Nuk jeni zotëri në kuptimin gentleman për femrat. Shiko si ta mbaj çadrën unë s'ma mban ti mua. Po tani varet edhe puna, se çfarë mund tani. Çadrën një të mbaj. Po a do të mbaj çadrën? Shiko, ti e morë çadrën e hape dhe ruhesh nga shiu. Si ta mban ty ai? Ruhesh nga shiu, ruhesh nga shiu se ke frikë se futesh në ujë.
Unë nuk futem në ujë. Kurse Jo, unë, dëgjo, Ti jesh me prishen plotët. dëgjo, mirë, futen në ujë domethënë ke parasysh ti. Okej. Ashtu. Kurse unë në këtë moshë, unë çaj kam patur për të futur në ujë, jam futur. Ke parasysh është një thënie Je futur domethënë. shumë? Ja futur në ujë thoshte si doku 330, jo Jam regjur. si doku 330 shkon në verit. Si ta mbajta Se jo duat. kur Emilia ta çoi do roba qepsi, do vjen ti thoshë kështu do bëjmë pal pantalona dok 330, thoshte nuk thoshte merr 1.10. Ajo ishte baza. Po thoshte do marrësh 1.25 ose 1.30, do ta futesh në ujë thoshte 24 orë, ta thash pastaj të ma biesh mo këtu. Dhe ne tani jemi futur në ujë. Si ta mbajta jo grua sa flet më burr. Ka qenë mirë këtë kështu është? Ka qenë bukur? Si e ke një grua, tregoj. E di ku ka shpi gruaja, do ta them edhe këtë. Tani mase kështu po është realitet ky. Po të besoj për Zotin. Shtëpia ime është atje, është shtëpia ti, edukacia. Okej. Ja, jo shtëpia ime. Po. Tani këtu nuk ka pasur shtëpia para, shtëpia e gruas ka qenë Matan. Okej. Ashtu, çfarë bën tani? Më vjen një edhe nga puna se kam punuar hidraulik në Ujësjellës, punë fjerë. Pas ke bërë nami. Edhe vi nga puna i theti, vjen një Rome. Se nuk e them në llafin kjo, se nuk vete mirë, është për të rasiste. Jo, absolutisht, jo. Vjen një Rome kështu. Edhe më thot mua, thot, djali, thot, hajde të keqe, thot, të heth një fallë. I thashun, do bëhesh fat ti, të të gjej fatin ore, më tha mua tha, se qenë ke thot djali mirë, tha, qenë ke kështu. I thashun, po mirë, i thashun, a gjen fatin, ta gjej tha. E di si, thashun, sa lik do për fallin, i thashun. Po, e parasysh kone vesh një 10 që ishe gjë madhe. Edhe tha, po tha 10 lekë, më tha mua. I thashun, na 10 i thashun, do t'jap 20, i thashun, po, shikoj, shkuan shpinë ati, se duke shpije, vjerë të t'jap të shpije. Da, i thashun 20 lekë, i thashun. Edhe... Ja, makina erdi. Po punë tha mua, tha, shkon shpini, thashun, është i pusë për para aty i shpinis, i thashun. I thashun, jo shpia aty të pusë, i thashun, shpia mas pusë, i thashun, të llim. Po pse më tha mua, i thashun, kështu, i thashun, duaj një shup, i thashun, pa tha nuk duhet ma japin, i thashun. Ne këshim gjithë më betin, dhe ata s'kishin thënje, jo, po që kështu për humor, kjo. E për humor. E mirë. Vete kjo, atje, edhe i thot, o e zë një shpis, doli vjera. Doli dhe nusje që kam sot. Tha, e të ketë, i falë, tha, ke një qupët, më tha mua, tha, qupe jote, tha, ka fatin këtu, tha, në fshatër, tha. Po mirë, tha, po e diti, tha, e di unë, tha. E mirë, gjithë ti. E mirë. I dhanë ata në lekë, në vezës, në për ato kosharëje dhe pullave, se ishte kohë kështu. Edhe, që ben? Oj gjeti, tërë kom shqitë ati, oj gjeti. Dhe u shkunë, hajtë thirëm dhe moj falë, hajtë thirëm dhe moj falë. Po i hapa punë. Edhe, që ben pasë I thot ajo, nusja, i thot, pa i e ka njësë, dhimo e ka njësë, ta për lehtë ata. E mirë, masë 4 muaj bëm bufeneve. Vajtëm atje, edhe që dhe ti, u lodhë vjerë që dhe ti, dhe u ulti që kushtriti kështu të divani. I thot, vjerës time të shoqes. Me i grua tha mirë, tha, Romja tha që, fatin tha këtu e pasa pa të shupa, tha. Qa thua ti, tha vjera, i thot shoqit. A je nisi, tha. Qysha je nisi, tha i. Pa je nisi, tha që atje, tha. O, tha, pëse thua, tha, që nga i malkuare, tha. Pse ju fjerakët mbajni për këndime, për vezë, për nuska, qa këndoni? Dëgjo... Ja ku e ke shabu? Dëgjo, e disish ma peti, dëgjo, unë bazom disa thenje të atia, disa thenje të plumë kullës. Por e lere plumë kullë, po dale tani. Do shkoj të këndojmë në tjerë po filani, apo filania, që bëni Qysh ta lapi? Po që një thaj... Shiko, dëgjo, mirë, dakor. Ati e hyrdi. E mirë, shiko, është për labët ajo. Po ndaj po Jo themu. për fjerakët. Jo për fjerakët. Të gjitha për labët, Për labët, sepse me që hapi mua betin ky, e një thenje vjetër. I tha, në shoqëri, mes lalve, po që një labë, tha nuk ndihet, tha.
Po bën dyta? Po u bën dyta rrugës do të vjedhin. Po u bën treta jamani këngës. Nuk e shiva se. Tani më trego këtë, se unë nuk merrem me llafe. E di unë, e di. Të bëhem me ju edhe të shaj lapët. Jo, ne bëjmë humor, ne nuk shajmë lapët, humor. Çfarë tregove për lapët? Humor. Se këndojnë në Fier. E di pse këndojnë në Fier? Sepse Fieri ka qenë qyteti Bollekut dhe është qyteti Bollekut. Dhe është qyteti Bollekut. Ço thotë jo? E duhet i merrni njerëzit me këndimin. Shiko pas patë buk. Buka. Ore, pse këndojt? Jo këndoni Ameniso. Po çfarë? Vjen në këndon tjetri për shembull për të shkuar në bar, për të martuar me tjetrin. Ah, Si ajo që bëre ti. Po baj Shiko, lal tani, sa them unë thua si duhesh ti? Ta them tamam. Po e tamam, unë e them dhe vetë. Do më thosh të këndohem në një vend. Ke ndonjë të njohur? Tu kush ka ngjelur kene? Kem ngjelur ne play. Ma tregon syri që e di ku ka. Pale, apo të zë pale? Jo, se shiko nuk ka shumë. Dëgjoj. Lajmësi. Jo lajmësi, jo. E di ajo për çfarë them unë. Që të bëj, jo si ajo që të mashrove ti. Kushte, jo, se mashtrova, unë e mora. E po e pra, ajo vajti mashrove, po i Shiko, jo mashtrova në emrin tem, ajo në bërat mira se. Po pra, i mori të narat në përmjetej, sa vajti ta e ke fatin tu. Sepse nuk ishin të ardhur neve, gruja edhe një fshat tjetër këtu dhe ne ishim të rritur bashkë. Po më thua një vend ku të këndohen. Ku në Fier? Qa në Fier? Fier ose Reperotu? Po s'ka. Kush mbajt që shkojnë edhe i këndojnë? Ha, tani më thuaj ta ma. Po nuk ka ngelu me njerëz këtu. Ka njerëz me njerëz. Ore, se ka kuptuar akoma. Të këndojnë ndonjë nuska. Shiko, për të kënduar nuska ka plot, po problemi është ato nuskat janë. Ato nuskat janë. Yshtare, prandaj se kuptonaj. Ato nuk janë ato. Nuk janë gjëra të mira ato. Po ju prapë ysht një. Jo, nuk e besojmë. Jo, nuk e besojmë. Më folen që për fshatin më burr. Po e thash unë, ja, ky fshati, shtëpia ka qenë nga gjenatura deri në lumë dhe janë 500-600 metra, fshati shtëpia ka qenë në lumë. lumi. Se kanë kur të gjithë nga fshati. Kjo gjë nuk më pëlqen. Se kanë nga fshati. Po shkojnë në çdo fshat. Jo, ata kanë ikur nga qyteti, jo nga fshati. Pse ikin? Tash kur ikin nga qyteti, çmeti për fshatin pastaj. Po jo, më nuk duhet vrasjes së fshatit. Mos dakord. E di sa djem beqarke, e di sa nuk martohen. Pse? Shiko, për martuar dhe kanë ndryshuar ajo tani. Më përpara martoheshin njerëzit. Ja, unë jam martuar 21 vjeç, 22 vjeç. Tani po nuk vajtën 35 vjeç, 20 vjeç ku martohet njëri më tani. Po pse s'martohen pa, se kanë pretendime. Po ka pretendime se edhe familjen përsipër nuk e marrin. Do në punë të mirë. E di pse se do të kesh shpatulla të gjëra të marrësh familjen përsipër. Do martohet, do lidhësh fëmijë, do ushqesh fëmijët. Tani çfarë bën tani? Tani kam frikë. Tani ikë sa të bëj. Po s'më duhet mua. S'më duhet mua vetë. Ja, po sa. Skadja nuk prish më rregullon. Dale. Rregullon. Vem të çune prap tu. Natis. Rregullon të dynjanë në rrugë atë. Ti bëni. Ja. Ha, mor burr. Bereqeta si. Si është ajo kënga me shiun ma? Ti më dukesh i më ja. Si është ajo kënga me shiun? Shiun më lart bapa më than. Bapa më than. Po e mbyll me këta njerëz fantastik. Është emisioni, episodi i parë për 2026. Inshallah se ke këmbën e mbar, do vi të gjej se shpita mësova. Edhe do shkoj do të thysh në ndonjë vend. Shiko, unë si besoj ato. Ti beson se ti vetë parë. Unë në realitet, jo se ishta. Nuk mora një ishta për të kemë gruan me tyshtë. Gruan me tyshtë. Jo, e kam djetë. Ja ke kënduar që. E djetë për para unë pasaja. Pastaj mua beti me tyshtë. Me tyshtë janë këshu ato. Dice, unë jam beqare. Të gjej në një lala apo në një lab? Që të dizish ma beti, po më gjej mua, të gjesh një lal, po jo lal, po den baba den lal. Po jo lal të më dhe kryuzuar, për shembull baba i lab edhe vjera jo. Jo, po lal.
Kur lal janë në rregull, sepse e di pse? Do jesh komandante gjatë gjithë jetës. Ja, ma mori nga goja. Do jesh komandante gjatë gjithë jetës. Shumë duam t'jem komandante. E di pse themun këtë? Se më kujtohet një thënie e Greqisë lashtë në Sparta, ku lindën lojrat olimpike. Dikur. Dhe sot ato që dashin ato bën dhe sot në tërë botën. Ashtu, çfarë bën tani? Po kali ishte gjë e madhe. Kali ishte çfarë si një bën, si bën 300.000 euro, 400.000 euro sot kali. Se kali ishte, domethënë 1000 vjet para vjetës Krishtit. Ashtu, kali. Dhe çfarë bën? Bëjnë ato vrapimet në Sparta, në tërë ato gladiatorë të Spartës që ishin ato, dhe çfarë bëri ky zuri njëri vendin e parë. Një vrapim. Edhe zuri vendin e parë, ai gjizin në vendin e parë mirë të kalin. E i thanë, e komisioni, komisioni tha, qyshe do kalin, tha, që njëre do kalin, tha. Tha, që njëre do kalin në dhe, disish më beti, tha, dalë pjesë e grua, tha. E tha, i që zurën e parë. Qysh qa tha, i do pjesë shgruan? Me që tha, dash këtë pjesë shgrua, tha, që njëre do kalin, tha, me i punë, tha, dhe ikë. Tani më thuaj, që të marrësh një lal, je komandante gjithë jetën në Shqipëria. Do bësh ligjishti. Do bëj ligjin në shtëpi. Tjetër si janë lalat? Lalat janë shumë domethënë, po do të kesh kujdes nga lala. Pse? Sepse lala ka qenë dikur. Më fal tot, mos më bie nga Athina. Jo, nuk i bie nga Athina, unë e thoj si shembull nga Athina. Sepse në kohën e gjyshit tim shpiti ishte të shtrojë me drasa, në ata që s'kishin shtrojë me i poshtë, në tokë, edhe me rrogos. E di kështë rrogosi, dhe me kashtë, edhe shu, që bën tani? Edhe lala kështë një namë të keqë. Po ta futin lala, thoshe në hujë poshtë rrogosit, nuk e kupton. Po kur do ta kuptosh, thaj, ku të jo me menderja. Okej, thua ju atyre aty që gjithë lalat më shkruaj. Thua ju. Qështë të dhe lërën shkruaj? Shkruajni lala, qa jeni rete anë në banë botë, shkruajni legionës, thuaj. Po pa tjetër, dhe me lalë nga ini nga arsini në fjerë dhe në lushnje. Edhe anës fjerë. Po, dhe me lalët me inteligent, për djallëzi, inteligent për djallëzi. I ka fjeri. Ashtu. Sepse, sa të mund tani? Loni ishte nga lushnja. Që po lekta? Tete ishte nga fjeri. Lekan? Po, varet e po. E di pse thëmë? Ese dhe i gjazuare, mos të këtë valaj, ko keni laka? Dëgjoj tani, jeta thëmë dhe këtë. Që kam jetu e vetë tani, në kohën e demokracisë. Beshin dasma këtu fshat, sepse ai fshati tim atani, po thuj se më shumë i ka musliman. E beshin dasma. Lala e bënde qefin, ashtu të si që bëndë, më thënë, e pak lek, qefin e bëndë ta me. Kurse ta tjerët, sa të fes tjetër. Jo se janë jesë keqja, shumë jesë mirë, ne shkojmë shumë e ta, po. Që bën tani? Lala nuk do që të duket. Po nuk do të bjenë në sy. E vite bëngën me një mishe, me 2 mishe, me 5 mishe dhe jabe. Edhe mua beti pasaj e që po në mbjekun të dhe po vini pasaj. Filloj lala, pak nga pak e bënde qef, pak nga pak një dhe. Ora thaj, ku vajti dhe filani, ku vajti filani, ne mi shokë, pse i gojë dhe pa në takur. Po ka me lere e hajë hovi njështë, thaj. Keni një gjë, mund t'jeni shumë të mirë, po nuk keni njerëz pa mbajtur në përgoj. Sa bëm? E prisha? Jo, ne bëm humor. Me të futur? Jo, ne bëm humor. Humor. Edhe të risheni, shiko sa po të roqa, tuaj më këshu jemi. Bëjmë humor. Ja pusni tjetët me humor. Shiko tani, me që e thekë shu tani do të tregoj, dhe më thënë... Që do të tregoj, i tregoj të. Do me për Beluli dhaj? Po Beluli nga fjeri ishte, nga ishte. Nga fjeri ishte Beluli ma. Lale, lale. Po gjithë shtoku nga ishte, nuk ishte nga fjeri, edhe Lipja. Po dhe me nga fjeri. Edhe Lipja. Edhe... Dhe bim të gjaj. Edhe... Se fjeri ka dhe Kosovarë shumë. Ka dhe Kosovarë, ne kemi shëqiri, më kam shumë shokë mush nga ta. Po, kur kanë ardhur në fillim nga Kosova, nuk e një rakin, nuk e pini rakin. Kosovarë.
Ashtu, nuk e pini dhe më nuk i lindë, nuk i lindë dhe feja. Një intervistë vogël. Si ja? Au loda. Më mërzita. Të gjitha? Kusha? Ja, të regjistron ty. Po të regjistron. Vete, dhe ja të zotri janë të hajde. Po, Pagoj për gruan, ti, të janë gjitha për gruan? Ai për gruan e? Anë kota ai për gruan. Do tjetër të reja? Po, do tjetër më të rejtë. Po, të do më të rejtë ani kot. Po zvija në mitjota e më po. Po, të lepën e të gruan, mo. Nuk zvija në re. edhe, dëgjo, Ere, po la unë televizore. Po, më dalës televizor. Qa po Je dhe ju? shumë simpatik me sotizme. Me këto? Mbajen si më Ke thot, ju s'kam thot, po bje shi. po bje shi. Jo, ikën ato, po s'don din ato as për shi. Dëgja. Gjëja e parë që këtu, hajde, se nuk të hajmi Vend po mire kjeti po, Ej, Ika. ikë po ti do t'jesh e ngesh. Ik se të rrap gruaja, po ik se të rrep gruaja. mirë. Po mor telefonin dhe Një ta ben, tek me dy të ta ben. Edhe, jo, se nisa për thani diçka unë. Ha, që po toja? Për humor. Për humor. Për humor. Po iko se ti këndelet. Ja, ti të shofun të me që shofun. Për humor. Edhe ishte pa bërë kooperativa bujqësore. Dhe parasysh, në atë kohë do me ku bërë kooperativa bujqësore këtu në Salli, unë kam qenë 10 vjeç, 11. Po i maj mend të gjitha gjëra. Si që kjo rruga këtu, në fund të fshatit atje ka një rrugë që del në lumë. Rruga. Mirë. Hajde re ti. Del në lumë rruga. Dhe që bën matan ishte një Mustaf. Atje ishte si ishte rruga kështu, matani ishte Mustafa. Ha, brura, bjeri shkull, Ishte ku të Mustafa, dalë? edhe këte ishte Pilua. Ha, Edhe kosovarët Pilos nuk i thon Pilo, po i thon Pili. pili. Ja, ashtu Ne Pili. themi pila në nga Korça. Pila, dëgjoj. Edhe i thot, "O Mustafi thot, ai si je?" Po pasha zoti thot, "Mirë jam thot me atë dialektin e tij, Kosovë." Hajde more tha kemi qim jesta po punojmë ta, po hajde dhe pim në gotra kim me kafe këtu tha. E mirë, ç'a thua tha, ç'a po thua më burr tha. Po thaj, e mirë, vjen Mustafa Gjandeja. Kalon rrugën, në hodh ka po zgjoll, dol matani shoqë bëri kafe, mushi godë rakije, la shishe rakis aty. Pi kafe, 1 godë, 2, 3, i thot Mustafa, pasha zotin e pil tham ke ba ka ur krejt më burr tha. E tha Pilua tha punojmë tha si drejtë të ditën tha, nuk do pimi kafe me godë rakije tha. E mirë, dhe një shik tha, po përndoj djeli. Edhe tash po iken më të burr tha. Rakin e pim tha, muhabetën e bam tha, po iken e mirë. Na rrua hod matan ka për zhvill. U erdhi nuk dukesh. Ta bëri. Na thojë hod matan. E mori për dal jashtë. Sa bëri? Na thojë mori për dal jashtë. Këto nuk i regjistron e Mori për dal jashtë. Edhe sa bëri? Më falë për shprehen, doli jashtë, do fshin e menderjen, kujtoj se ishte barë, a i kishtë qenë hilës, një të kapër hilës, një të fshin e menderjen, herë natën i përvloj, edhe thot, po pirë, thot, si u gdhive, mirë, thot, pasha zotin mërë burë, thot, ajo rakije jote që pi mbrem, thot, legji kryt mi mori, thot, më mori dhe... Mos ta them tani. E s'ka që se e kuptojnë ata. Po ti pse ke frikë të dalësh? Pse do të heq Rama nga puna aty? S'me qëra Po më këtë të ata që më të heq Rama nga puna, Qe, shra. Ai ka frikë nga gruaja dhe të Qa se dole. flas në dalë të me gjera. Dgjoj, sot nuk ka frikë. Kesh frikë, se në momentin që ti ke forcat e tua. Në ratë par një vit barnja. Au. Barsi, Ja, një vit mbaj pak kështu. Lala. E ngre dhe zërin. Ja. Po. Lala, një vit të mbar, është fshati i parë që unë bëj për këtë vit. Çfarë pret nga 2026-a? Tërat mira presim nga 2026. Çfarë? Po ç'a them çfarë? Po të mira, kë shuan të mira.
Po ato që ka mungur neve tash ne rrugët e kemi. Aha. Ujin e kemi. Na vjen dhe uji na vjen, po them s'po qanë. E po çfarë? Çfarë? Po presim me rrisi rrogën e dirama. Këta e do më. Po 2026 ata sun jo nga Rama. Po mirë tash ti edhe në 2026 ditë çfarë them? Po si më vuzë çatuash. Tuaj pres të kem shëndet, të kem sa më shumë. Po shëndeti po, Sa më shumë seks ajo me nuk gruan. pa shëndeti është. Kemi sa më shumë punë. Me gruan si e ke marrëdhënien këtë kamerat? Me gruan jam shumë mirë me gruan. Shkon mirë. Shumë mirë. Se të Kush jam. e bën urdhrin? Unë. E shikon? Unë bëj urdhën. Lale, pse gjenjen? Jo, pse gratë? Ma më thanë marto me një lalë se urdhrin e bën ti. Ja, po unë bëj urdhën çfarë gratë? Po komandoj gruaja, çfarë bën ti? Ja, gruaja duhet të komandoj. Jo. Po gruaja. Po Gruaja të vërtet. burri do rrit çikmëla. Do rrit çikmëla na burri. Gruaja të vërtet. Jo, gratë. Jo, gratë. Okej, po e mbyllim këtu, jeni shumë të mirë. Si Hajtë që azuri një shimë. Na gënjevaj. Dëgjoj. A i e bën urdhrin apo gruaja? Bajni fjalë. Ti më duke që mba shumë gjëra brenda vetes, nuk shpresh. Jo, çfarë më bajon? Jo, s'po tregon vërtetën, ti je i sinqert. Ti nuk je. Jam i sinqert. Pse mos themi sinqert? Po ky nuk është i sinqert. A e ke pyetur shokun çfarë mundon? Jo, ai sinqert. Shkokem. Rash çika shumë ke parasysh ti. Ja. Është me Edhe mola. demokraci. Jo, edhe mola kur e bluan drurin, ja bën gër edhe nuk e shej. Po shikosh ti ku ka. Me këto shenja aty unë, mo të gjitha ju i keni vënë s'keni lënë Ka shenja. dalë domethënë vryma, ka dalë vrymë, ka dalë nga çifte, ka dalë matan, atë delej pluri, ai pluri moli. E po e mbyll këtu se po bie shumë shi dhe i bën çun. Faleminderit shumë që keni qëndruar. Jo, mua vetë bëm. Bëm. Faleminderit. Në ditët të ngrohtë, në Po atëre do vi. Të bëjmë një pyetje. Ma bëj një Se pyetje. ju jeni më të bredhur. Ha. Domethënë, diku Llazi ishte i bredhur. Llazi. Njeri shkurt. Llazi ishte nga Fieri dhe ishte i bredhur. Ha. Ishte i bredhur në atë kohë, ama ti ishte i bredhur në atë kohë, po vjen deri Lushje. Ashtu që është i bredhur. Po. Ashtu se filani ishte i bredhur, ka qenë deri Lushje. Në atë kohë. E pra ma bëj pyetje. Ja ta bëj pyetjen unë tani muhabetet i bëm. Ha. I bëm muhabet njerëzilleku apo nuk ka njëri? Gjen njëri sot? Ashtu si çfarë bën ti? Tunde me bege. Pardon. Jo. E shikën greke. Ha. Ja ta lefta, Ja ta lisona, ja ta lefta, dhe maga pas. Ka po të thate mia mera, pu dhe gzeris pu kostas. O që leftaqe. Tina supo. Këto seri se go. Seri se në nikasi? Pak. Lindo. Që që nga kuj rezik që pare. Ai, Aristini. Asteri. Ti iki unë tani? Ti të ikësh, muhabetin e bëm, rrugë të mbarë paçi, vit të mbarë paçi, qofshit mirë. Ju del surati haberet e fshatit në YouTube është një nga emisionet më të bukura, më të ndjetura. Po, tani e mori me shkush jam. Ajo gruaja ime vesh tani në shtëpi telefonin. Haberet lexon, a? Haberet shikon. Haberet po jo ta kshemit. Ta këshemi të darkës. Që nga mëngjesi na kshëm. Që në mëngjes. Të darkës tua, që në darkë kam bërë tërë, unë që kam bërë të bërë unë ty. Po e të më thotë mua dhe... Po nisë të që nuk e ke tratuar. Jo, absolutisht. Këta e kam tratuar. Muhabeti është këtu tani të më thotë mua dhe lozerol në budalla dhe reburë. Po s'ka që e di ajo dhe unë e di. Gjikoj, unë i ka marrë parasysh se... Jemi lalë të dy. Të vërtetën tani, si lalë që je që e kape dana i thua i gjerat në sy. Atë ka shkuar mendja ndonjëherë ta tratosh? Absolutisht jo. Gjenjen. Shko, dole gjenjeshtar shumë.
Po tani po e pe një gjë të bukur më vun tani po Është një shprehje vjetër popullore prapë se shkoj shumë pas tyre thënieve të vjetra popullore. Ata që merren me ato punë, ata që merren me Një sekondë, ju lutem. ata që merren me këtë muhabet që the ti, Tratia. më fal për shprehjen. Panallona kanë, mafjes kanë. Ashtu a? Panallona kanë veshur. Po mirë, nëse shef një femër të bukur, nuk shkon? Po është e bukur për veten e saj, se Po do vitet të gacmoj. Jo, nuk më ngacmon. Nuk më Nuk ngacmon. provokohesh? Po nuk provokohem. Këta që thonë shumë më shumë trato. Jo, s'është e vërtet. Ika, mirë pafshim. Pafshim. Hajde tuti. Ti me këtë çadrën e kuqa. Pse e ke xheloze gruaj që të Kam smëla? xheloze. Para kamerë, pas kamerës më thaj që nuk më lë gruaja. Jeni fantastik. Do ta hetu ose nesër ose pas nesër e shikon. Po. Jo më trego ti pse xheloze gruaja ta them edhe unë. Nuk tregon, se dia korçi një plan tër korç. Nis tregon. Gruaja këta më bëjnë na. Nuk e tregon. Jo brenda korçës jam po. Çfarë në korçi jemi? E na kapi. Ika, pafshim.